Përshëndetje zonja dhe zotri, mirë se erdhët në edicionin e orës 19 këtu në Channel One. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla dhe ambasadori britanik Nicholas Cannon ishin në Shkodër në ceremoninë e përurimit të mjediseve të reja të prokurorisë. Prokurori i përgjithshëm deklaroi se shumë shpejt do të publikohen të dhëna të reja rreth shpërthimeve me tritol në farmacinë e familjarëve të ministrit të brendshëm dhe në banesën e një ish komisari policie. Dërsa ambasadori britanik tha se një nga traditat më të rëndësishme shqiptare është harmonia fetare të cilën ju duhet ta mbroni. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla deklaroi se shumë shpejt do të publikohen të dhëna të reja rreth shpërthimeve me tritol në farmacinë e familjarëve të ministrit të brendshëm dhe në banesën e një ish komisari policie. Prokuroria shqiptare për gjithë ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në vend ka filluar të pavijon hetimet në bashkëpunim me të gjitha strukturat e tjera shtetërore që kanë varësi, policinë e shtetit, shërbimin informativ shtetëror dhe besojmë se shumë shpejt do të kemi dhe dëna konkrete për ngjarjet për të cilat kanë shqetësuar dhe kanë tronditur vendin. Ndërkohë, ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar komentoi edhe kërcënimet e militantëve të ISIS, duke theksuar se Shqipëria nuk duhet të infektohet nga predikimet e xhihadistëve. Një nga traditat më të rëndësishme shqiptare është harmonia fetare, të cilën ju duhet ta mbroni. Por kohët e fundit ajo është prishur për shkak të këtyre personave që predikojnë të shkojnë të luftojnë për xhihadin në Siri. Edhe papa vet e ka theksuar harmoninë fetare që ekziston në Shqipëri dhe duhet mbrojtur nga këto fenomene. Duket se deri më tani strukturat shtetërore kanë luftuar këtë fenomen në mënyrë efektive. Por kjo është një luftë që kërkon bashkëpunim ndërkombëtar dhe shkon për te kufijve të një shteti. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla dhe ambasadori britanik Nicholas Cannon ishin në Shkodër në ceremoninë e përurimit të mjediseve të reja të prokurorisë. Gjatë punimeve të samitit kundër terrorizmit që po mbahet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ministri i Brendshëm shqiptar Sajmir Tahiri ka takuar kryetaren e Byros kundër terrorizmit në Departamentin e Shtetit Tina Kajdanov, të cilës i ka kërkuar ndihmë për drejtorinë antiterrorit, njësi kjo e sapo ngritur në policinë e shtetit. Ministri Tahiri e njohu Kajdanov me punën dhe masat që po merr shteti shqiptar për të luftuar terrorizmin dhe sjelljet ekstremiste. Ajo e vlerësoi angazhimin serioz të Shqipërisë për të gjitha hapat e bërë në këtë drejtim, ndërsa shprehu gatishmërinë për mbështetjen e kërkuar nga Shqipëria. Zyrtarja e lartë ka shprehur nevojën për ngritjen e një task force rajonale për hetime të përbashkëta në luftën kundër terrorizmit. Ambasadorja i shprehu ministrit Tahiri interesin e Shteteve të Bashkuara për të mbështetur iniciativa të fokusuara në disa fusha. Gjashtëdhjetë vende pjesë e koalicionit ndërkombëtar kundër terrorizmit u zotuan në Washington për të bashkërenduar aksionet ushtarake kundër organizatës së vetëshpallur ISIS. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama theksoi se masakrat e ISIS nuk kanë lidhje me Islamin. Ndërkohë Italia është e shqetësuar për depërtimin e militantëve në territoret e saj dhe ka shtuar masat e sigurisë në vend. Në Washington, përfaqësues të 60 vendeve u takuan për të diskutuar strategjitë anti-ISIS. Gjatë samitit tre ditor, presidenti amerikan Barack Obama deklaroi se SHBA do të ndërmarrë veprime kundër ISIS dhe Al-Qaedës në Jemen e Somali, nëse është e nevojshme. Të gjithë ne kemi përgjegjësinë të refuzojmë iden se grupet si ISIS përfaqësojnë Islamin, pasi kjo është një gënjeshtër që tregohet nga terroristët. Në New York, në selinë OKB-s, po punohet pa pushim për të gjetur një zgjidhje për situatën kur rebelët e ISIS-in kanë marrë në kontroll shumë qytete, ndërta dhe qytetin e Sirtes, i cili ndodhet vetëm 200 mile larg brigjeve italiane. Ministri i Brendshëm Angelina Alfano nga Washingtoni ka deklaruar se Libia tani është në qendër të shqetësimeve të bashkisë ndërkombëtare, pasi situata në vend është tepër kaotike. Ministra e Jashtme e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, e cilësoi situatën tepër shqetësuese. Sekretari amerikan i Shtetit John Kerry u takua me Federica Mogherinin dhe ministrin e Jashtëm egjiptian Sameh Shukri për të diskutuar mbi Libin. Në takim ishte i pranishëm dhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon. Ndërkohë ISIS kërcënoi sërish Italinë, duke rikonfirmuar projektin e tyre për të arritur në Rom. Në faqen e tyre në Twitter, terroristët kanë shkruar: "Ne po vim në Rom." Në imazhe shikohen kolona të gjata të automjeteve të ngarkuar me militantë, të maskuar dhe të armatosur.
Do të vjojme dhe tjera zhvillime të ditës, kryetari i Partiz Demokratike Lurzim Basha deklaroj se po qeverisemi nga neoblokmenët. Këtë deklarata je bërë gjatë një fjalimi para mbështetësve të partisë të tim, mbledhur në sheshin Skënderbej në përkujtim të 20 shkurtit ditës rëzimit të bustit të diktatorit. Është koha të themi jo njëre mirë modelit hoxhis të qeverisjes dhe duhet të ndajemi përfundimisht nga oligarkia në pushtet, deklaroj ai para mbështetësve të Partiz Demokratike. Sot është koha të hedhim tutje modelin hoxhis të thitarëve të pushtetit absolut. Sot është koha të luftojmë terrorin mbi shqiptarët. Sot është koha të luftojmë kriminalizimin e politikës. Është koha të luftojmë për të drejtat dhe lirit. Është koha të punojmë për dignitet dhe mirëqenie për çdo shqiptar. Është koha ta çojmë Shqipërinë përfundimisht në Europë. Së bashku të çlirojmë Shqipërinë nga e keqja, të kthejmë vendin në rrugën e zhvillimit. Rroft liria, Zoti e bekof Shqipërinë. Javën që vjen do të nisë shqyrtimi ligjit për hapjen e dosjeve, kështu deklaroi nga qyteti i Shkodrës ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj. Duke ju referuar modelit gjerman si një nga modelet më të mira për këtë problem, ministri Veliaj deklaroi se më vjen mirë që e them këtu në Shkodër se javën tjetër fillon shqyrtimi ligjit për hapjen e dosjeve në komisionet parlamentare. Nuk ka sot asnjë evidencë, asnjë rast të vetëm që të provojë se kemi patur dhunë dhe akmarrje ndaj të gjithë ata që thonë se nuk duhen hapur dosjet apo se do të ketë gjakderdhje, në fakt e kanë mizën nën kësul, janë të shqetësuar vetëm për veten e tyre dhe jo për ish të përndjekurit e vërtet. Ndërsa zëvendës kryeministri Niko Peleshi tha se Shkodra na frymëzon me frymën e saj antikomuniste, ai tha se është koha të ndërtojmë një raport të ri me të shkuarën. Hapja e dosjeve është detyrim ndaj shoqërisë dhe bashkë me dëmshpërblimin ekonomik ato do të japin fund kalvarit të vuajtjeve të kësaj shtrese. Kryetari i FRD-s Bamir Topi shpreh rezerva për realizimin e reformës në drejtësi, duke theksuar se në parlament ka deputet me histori penale. Ish presidenti ka kritikuar sjelljet në politik, duke i krahasuar ato me regjime diktatoriale. Ish presidenti Bamir Topi shpreh rezerva për realizimin e reformës në drejtësi, duke theksuar se në parlament ka deputet me histori penale. Politika shqiptare vazhdon jetën përthyrë në një pjesë të konsiderueshme nga një lloj mentaliteti dhe frymëzimi që vjen nga inercia e asaj diktature të gjatë. Ne sot e shikojmë të pranishme në mënyrën e sjelljes së leadershipit të partive politike, e cila pastaj vjen dhe projektohet në institucionet kryesore të vendit. Kryetari i Frymës së Re Demokratike kritikoi sjelljet në politik, duke i krahasuar ato me regjimet diktatoriale. Në rast se nuk bën një reformë që është më e rëndësishme, reforma e drejtësisë. Me këta bërë reformën, e disa politikanë që duhet ishin kontingenti drejtësi sot, sa ko do tjetë kjo ndërgjegje sociale, që të vazhdojnë të imbajnë këto njerës në për disa rrug të erta të demokracisë, që situatë do tjetë. As drejtësi që zdo ketë, as reformën që zdo ketë, as ekonomi që zdo ketë, as siguri publike zdo ketë. Deklaratat e kryetarit të Frymës së Re Demokratike u bën gjatë një takimi që pati me forumin rinor të kësaj force politike në Tiranë. Drejtoria Luizni Tartan Lame bëri publike çeljen e afatit të ri për qytetarët që nuk kanë mundur të regjistrojnë banesat e tyre. Sipas tij, janë 1200 aplikime që pritet ju mundësohet regjistrimi në hipotekë. Ndërkohë, janë 4 deri në 5000 apartamente në bregdet të paregjistruara pasi nuk kanë bërë deklarimin me ligjin e vitit 2009. Sot po dalin për para publikut për të lajmëruar hapjen e afatit të ri për paraqitjen nga ana e qytetarve të kërkesave për blerjen e truallit që do mundësonte më pas regjistrimin në zyrat e regjistrimit pasurive të pronës së tyre si të ligjshme. Nga evidentimi faktik, rezulton që deri tani kanë aplikuar pranesh 91 subjekte për rreth 1200 apartamente të përfshira në këtë kategori, pra apartamente që kanë 1200 apartamente që kanë bler qytetar dhe që nuk mund të regjistrojnë hipotekën. Por nga ana tjetër, janë disa qindra subjekte të tjera, me rreth 4 deri në 5000 apartamente të ndërtuara dhe të shitura qytetarëve, të cilët nuk mund të regjistrojnë këto prona, sepse nuk kanë mundur të deklarojnë me ligjin e që thamë të 2009-ës. Këto apartamente gjendet të ndërtuara kryesisht në plazhet e Velipojës, në zonën e Gjirit Lalzit,
në dhe pjesa masive tyre në zonën e plazheve të Golemit, të shkëmbit Kavajës dhe të zonën e Malit të Robit. Vajza e ish ambasadorit të Shqipërisë në Rom, Lesh Kola, humbi jetën në një aksident automobilistik që ndodhi mbrëmë në avërsit të Mulletit në periferit të Tiranës. Në përplasjen fatale, ku humbi jetën Fleura Kola, u përfshin dy automjete, ndërsa të plagosur mbetën dy persona, me styre dhe gazetarit Çim Peka. Vajza ish ambasadorit të Shqipërisë në Rom, Lesh Kola, humbi jetën në një aksident automobilistik që ndodhi mbrëmë në afërsi të Mulletit në periferi të Tiranës. Në përplasjen fatale, ku humbi jetën Fleura Kola, u përfshin dy automjete, ndërsa të plagosur mbetën dy persona, me styre edhe gazetari Çim Peka. Të plagosurit me fraktura të shumta në gjymtyr u dërguan në Spitalin Universitar të Traumës, ku ekipet mjekësore raportuan se janë jashtë rrezikut për jetën. Policia ka komunikuar ndërkaq edhe masën e arrestit në spital për Emiliano Pelushin, i akuzuar si shkaktari aksidentit ku humbi jetën vajza e ish ambasadorit shqiptar në Rom. Mësohet se Pelushi ka qenë në efektin e alkoolit, ndërsa drejtonte mjetin. Sipas policisë, Emiliano Pelushi ka qenë me shpejtësi 100 km në orë, ndërkohë që në atak rrugor ku ndodhi aksidenti, lejohet që maksimalisht të udhëtohet me 50 km në orë. Ceremonia homazh për vajzën e ish ambasadorit të Shqipërisë në Itali u mbajt në katedralen Shën Pjetri në Tiranë në orën 13. Vjojnë të mblidhen dhe shpërndajnë ndihma për zonat e përmbytura, 34 tonë me ndihma janë nisur nga porti i Durrësit drejt zonave të prekura nga përmbytjet. Ndihmat e përbëra kryesisht me ushqime për familje dhe bazë ushqimore për blegtorin do t'ju dhurojnë fermerëve të zonave të prekura nga përmbytjet. Ndihmat u siguruan fal kontributit të disa firmave private, ku kontribut më të madh financiar dha Durrës Container Terminal, pjesë Kurum Group, një nga kompanitë suksesshme që operon në portin e Durrësit. Durrës Container Terminal SHA, pjesë e Kurum Group, është bashkuar apelit të autoritetit portual të Durrësit për të kontribuar për familjet e prekura nga përmbytja në fjerë. Durrës Container Terminal SHA, që operon me koncesion në terminalin e kontenierve në portin e Durrësit, ka kontribuar në mënyrë monetare për zonat e përmbytura. Drejtori i përgjithshëm i terminalit të kontenierve në Durrës vlerësoi se kompania që i drejton, pjesë e Kurum Group, do jetë gjithmonë e gatshme të ndihmojë komunitetin në nevojë për të zbutur sadopak problemet që ata kanë. Durrës Container Terminal është një nga kompanitë suksesshme që operon në portin e Durrësit dhe që ka dhënë shpesh ndihmë të kësaj natyre humanitare për komunitetet në nevojë. Si pjesë e Kurum Group, u solidarizua me familjet e prekura nga përmbytjet duke i mbështetur financiarisht. Kjo kompani do të jetë gjithmonë e gatshme të ndihmojë komunitetet në nevojë për të zbutur sadopak problemet që ata kanë. Rreth 34 tonë ndihma kryesisht ushqime dhe veshmbathje për banorët, por edhe bazë ushqimore për Baktin, u nisën drejt fjerit fal kontributit operatorëve privat në portin e Durrësit. Gjendet stre për familjen e vajzës 7 vjeçare që humbi jetën si pasojë të ftohtit në Kurbin. Shërbimi social, zyra e punësimit dhe bashkia e Laçit kanë ngritur një grup pune që i ka siguruar zonjës shtëpisë punësim si dhe një banesë për familjen. Familja e vajzës do të strehohet përkohësisht në ambientet e konviktit në qytetin e Laçit. Duhet të vdesësh që të reagojnë instanca shtetërore. Vdekja e vajzës 7 vjeçare Pamela Jaja në shullas të Kurbinit ndërgjesoj institucionet e shërbimeve sociale. Shërbimi social, zyra e punësimit dhe bashkia e Laçit kanë ngritu një grup pune që i ka siguruar zonjës së shtëpisë punësim, si dhe një banesë me qira për familjen. I është ofruar mundësi punësimi nga zyra punës për bashkotën e zotit Sadik, duke të qënë sepse ishtë më i mundë shumë rasti. I është ofruar një banesë me qira në ambjentet e ish konviktit në Laç, për momentin duke qënë se situata është emergjente dhe banesa ku ajo është pa disponueshme, domethënë nuk mund jetohet aty. Në ndim të familjes Jaja është miratuar dhe një fond për 20.000 lekësh të reja nga Këshilli Bashkiak i Laçit, duke cilësuar këto si të pamjaftueshme. Ata kanë bërë thirrje që të shikohet mundësia për ofrimin e ndihmave të tjera. Nuk ka banesa sociale, për fat mirë bashkia është
po në të njëjtën linjë me pushtetin qendror, mos presim që të ndodhin fatkeqësi të tilla që ne të vihemi në lëvizje për persona me fjalë. Pakën të gjehet një dhomë i kuzhinë, pikë, dhe këtë qirana e kësaj banese t'ja paguaj bashkia. Familja e vajzës së vdekur nga i ftohtit do të strehohet përkohësisht në ambientet e konviktit në qytetin e Laçit. Kjo është vetëm një zgjidhje emergjente, pasi ndihmat për këtë familje pritet se do të vijojnë edhe në të ardhmen. Ndërsa tani në një blok lajmesh nga bota do të ndiqni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Turqia firmosën paktin për armatosjen e opozitës në Siri. Roma ka rënë pre e dhunës së tifozëve holandez, ndërsa në Australi shpejtësia e erës arriti në 200 km/h. Qendra e Romës mbeti e shkatruar nga mirë tifozë holandez të Feyenoordit. Huliganët të dehur sulmuan dhe dëmtuan edhe shatërvanin në piazat e Spanjës. Më pas policia italiane ndërhyri duke shpërndar tifozët dhe duke arrestuar 28 prej tyre. Kryeministri italian Matteo Renzi i konsideroi akte barbare trazirat e huliganëve të Feyenoordit, duke deklaruar se do t'i ndëshkojë ata të cilët provokuan këto trazira. Dy ciklonë kanë goditur veri perëndimin e Australisë duke sjellë era të forta dhe shi të dendur, ndërmjet Saula Renzi e Japon. Cikloni tropikal Mercia gjatë natës u klasifikua si stuhi e kategorisë 5, por në mëngjes shkoi në 4. Edhe tani regjistrohet në era të forta në 200 km në orë për rreth bregut Queensland. Aktualisht cikloni, po lëviz në juk perëndim të Australisë, bëhet e ditur se nuk ka viktima, por disa persona janë plagosur si pasojë shkulljes së pemëve apo dëmtimit të shtëpive, ndërkohë që shumë zona janë pa energji elektrike. Turqia dhe SBA kanë firmosur marrëveshjen për trajnime dhe pajisje me mjete të nevojshme të luftëtarëve të opozitës siriane. Bëhet e ditur se autoritetet amerikane do të dërgojnë 400 trupa në luftën kundrejt Shtetit Islamik. Gjithashtu, 5000 luftëtarë sirian do të trajtohen çdo vit nga SBA. Turqia shpreson të fuqizojë opozitën përçar siriane kundër presidentit sirian Bashar al-Assad. Athina duhet të shfrytëzojë mundësinë vetme në takimin që pritet të mbahet në Bruksel për të diskutuar për borxhin e Greqisë. Bashkimi Evropian është i vendosur të mos rinegocioj kushtet e huaz, ndërsa Greqia rrezikon të përfshihet në një krizë të re ekonomike. Ministrat e Eurozonës po përgatiten për një takim të tretë në Bruksel për të gjetur një zgjidhje të situatës në Greqi. Gjermania ka refuzuar kërkesën e Greqisë për të zgjatur 6 muaj afatin e borxhit, i cili s'ka donë me datë 28 shkurt 2015. Një burim i qeverisë greke tha se Eurogroup kishte vetëm dy zgjidhje, të pranoj ose të refuzoj kërkesën greke. Ne tani të zbulojmë se kush dëshiron të gjejë një zgjidhje dhe kush jo. I gjendur në këtë situatë, kryeministri Aleksis Tsipras duket si ka hedhur sy tek investimet kineze. Nga porti i Pireut ai deklaroi se Greqia mund të jetë një portlidhse e Kinës në Europë. Apodhidhume shto plesio afto idhjetëri simasie. Ne duam të mbështesim dhe forcojmë investimet mes Kinës dhe Greqisë për të mbështetur dhe forcuar interesat e përbashkët për dy popujt tanë. Tsipras i dhuroi zyrtarëve kinez një kopje të shpatës së luftëtarit Aleksandri i Madh, duke i referuar një ngjarje në historinë e lashtë ku Aleksandri i Madh në pamundësi të zgjidhë nyjen e Gordonit që të pushtonte Azin, e preu atë me shpatë. Që preja e saj dite, nyja e Gordonit është sinonimi një problemi të vështirë që kërkon një zgjidhje origjinale. Britania dhe Bashkimi Evropian nuk e kanë kuptuar rrezikun që paraqet Rusia. Kjo ka qenë deklarata e Komitetit të Lordëve të BE-s, ndërsa kreu i Komandës së NATO-s për Europën, general Filip Bridlov, tha se edhe pse ditët kalojnë, marrëveshja e paqes së nënshkruar në Minsk nuk vjet në zbatim. Situata ka vënë alarm edhe krerët e Gjermanisë dhe Francës, të cilët pritet të takohen në Paris përpara mbajtjes samitit të G20-s për të diskutuar për këtë çështje. Britania dhe Bashkimi Evropian nuk e kanë kuptuar rrezikun që paraqet Rusia. Kjo ka qenë deklarata e Komisionit të Lordëve të Bashkimit Evropian, të cilët theksojnë faktin se Europa ka vepruar përgjumësh në lidhje me krizën. Edhe sekretari i Mbrojtjes Michael Fallon i ka paralajmëruar se presidenti rus Vladimir Putin përbën një rrezik real pasi është i pranishëm në 3 shtete baltike. Për NATO në lindje të Ukrainës nuk ka pasur kurrë një marrëveshje të paqes. Gjatë vizitës së tij në Kosovë, kreu i Komandës së NATO-s për Europën, general Filip Bredlov, tha se edhe pse ditët kalojnë, marrëveshja e paqes së nënshkruar në Minsk nuk vihet në zbatim. Kemi pasur me të vërtet një marrëveshje paqeje.
Absolutisht jo. Nga momenti që është firmosur ashtu quajtur marrëveshje paqe, deri më tani, nuk besoj se ka pasur ndonjë ndryshim në qytetin e Debaltseve. Situata ka vënë në alarm edhe krerët e Gjermanisë e Francës, të cilët pritet të takohen në Paris përpara mbajtjes së një samiti të G20-s, për të marrë hapat e nevojshme për të luftuar krizën. Dhe në fund do të flasim për modën. Në ditën e fundit të Mercedes-Benz Fashion Week në New York, stilisti amerikan Calvin Klein krijoi erotizmin urban në 38 pjesëza për vjeshtën e vitit 2015, ndërsa stilisti Ralph Lauren solli një stil plot luks. 43 copëzat e tij ishin krijuar me qëndisje, pantallona të gjera kamoshi, golf kashmiri. New York Fashion Week përfundoi më 19 shkurt. Ishte një ngjarje madhe ku 96 stilistët paraqitën krimtarinë e tyre. Në ditën e fundit të Mercedes-Benz Fashion Show në New York, stilisti amerikan Calvin Klein krijoi erotizmin urban në 38 pjesa për vjeshtën e vitit 2015. Calvin Klein mbajti vitet 70 në koleksionin e tij, me xhaketa dhe fustane lëkure. Detajet prej metali u inspirua nga rockstari Lou Reed. Koleksioni u mbizotërua nga ezeza dhe ngjyra e çokoladës. Ralph Lauren solli një stil plot luks, 43 copëzat e tij ishin krijuar me qëndisje, pantallona të gjëra kamoshi si dhe golf kashmiri. Por ajo që mahniti të gjithë, ishin fustanet klasike. I ullur në rrishtin e parë në shfaqje ishte e reperi Kanye West. New York Fashion Week përfundoi me 19 shkurt, ku 96 stilistët paraqitën krimtarinë e tyre. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, por informacionet tona mund t'i ndiqni në çdo kohë edhe duke klikuar në faqen online channelviz1.al. Ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh, ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat, bashkë miru pafshim.